Kur renovohet një ambient, gjëja që i kushtojmë rëndësi është dhe interior designer. Hira Home Collection sjell zgjedhje moderne dhe cilësore të perdeve që japin çdo ambienti pamje më të bukur. Me përkushtim në detaje dhe stil rinor, ky biznes është kthyer në një zgjedhje të besueshme për klientët. Në këtë reportazh do të njiheni më afër me punën, idetë dhe përkushtimin e atij personi që qëndron prapa këtij biznesi. Hira Home është një biznes i cili funksionon që afërsisht 6 vite, do më thonë tash që përbën 6 vite, ku operojmë me këto produktet rreth shtëpisë, do më thonë, perde, tepiha, mbulesa, për shtretër, pastaj shtretër, dyshek, edhe gjana tjera, sikurse grilja të brendshme, zyreve edhe të ambienteve tjera. Por si erdhi ideja për këtë biznes dhe pse pikërisht Hira? Hira është vajza ime, e madhja. Home është gjithçka që lidhet me shtëpinë, edhe kena gjetë një përshtatje ku pyetja që ishte rreth familjes ose rreth ndihmës familjes, po ka ndihmë, ka ndikim të madh gruaja, fëmijët, pastaj edhe vllau është si bashkëpronari i kësaj. Kështu që sidomos te puna e montimit te klienti ose te prezantimit në terren, gjithmonë mundohemi me shku ne vetë si familjar për shkak të etikës të punës ose për shkak të gjanave të cilat ndodhen në shtëpi edhe na nuk dojna me i fol, sikurse është ajo fjala që kur të jesh në shtëpi dikujna hin i shurdhër edhe dil me mes. Si një biznes familjar, ata kanë arritur që të jenë një ndër bizneset më stabile, ku për produkt kryesor e kanë perdën dhe tepihon. Por cili do të ishte mesazhi që themeluesi do të donte të përçonte te klientët që janë në numër të konsiderueshëm? Te Hira Home Collection, përveç asaj që na nuk e kem si bazë qendrore vetëm profitin e klientit, po ndërkohë ne jena edhe të rritë si biznes, ku ofrojmë shërbime të cilat kompani tjera rrallë kush i ofron. Do të thonë, na fillojmë prej matjes të ambientit, propozimit, i ndihmojmë klientit rreth përzgjedhjes, kombinimit ngjyrave, pastaj bëjmë montimin edhe gjëra tjera, siç janë për shembull rregullimi i perdes. Cakolli pohon faktin se pas një periudhe prej më shumë se 10 vitesh në këtë lëmi kanë arritur që t'i eliminojnë të gjitha barrierat shitës blerës. Të punu edhe të po dikon tjetër që funksionojnë biznese tjera, na kena arrit me i zhduk ose me i eliminu ato dobësi tjera të cilat janë, për shembull, jo trajtimi i veçantë i klientit, që na e kem si pikësynim ose si epicenter e kena që klienti mundoj kënaqën, ku çdo gjë që bojna për klientin, do të thonë gjithmonë e bojna me marrëveshje tina, po edhe nëse këto janë punë dorës gjitha, edhe nëse ndodh rasti kur edhe e dështojmë ose, me thonë kështu në gjuhën popullore, e huqim masa, atëherë gjithmonë i rrimë mbrapa. Edhe nëse është në pyetje me shku 2 herë, 3 herë te klienti, na prapë se prapë e bim punën tamam që na marrë vesh te klienti. Do të thonë që kjo na karakterizon neve, tu u nis pi faktit që çdo klient për këto 5 vjet, do të thonë asnjë rast se kena pas ku klienti është do i pakënaqur ose ka ardhur edhe na ka qortu për punën cilën e kena bërë. Hira Home Collection me 2 pika në kryeqytet, ata më tutje mendojnë se në të ardhmen do zgjerohen edhe me produkte të tjera. Ziadini rëndësi të madhe i kushton stafit që sipas tij duhet të jetë i përkushtuar. Fatmirësisht, të dash këtë punë të u interesu kohë pas kohe, të e përvetësu sa më shumë, do të thonë, unë personalisht i bëj gjitha punët sa i përket perdes, prej prerjes, qepjes, hekurosjes, vendosjes të kapsave e pastaj edhe montimit e klientit. Gjë e cila e ka lehtësu shumë punën tem, për shkak që edhe kohë pas kohe, dhe jo vetëm gjatë orarit punës, po edhe jashtë orarit punës, kur kem porosi ose kur kem kërkesa më të mëdha, do të thonë i punojmë edhe jashtë orarit punës. Një prej arsyeve pse është dasht me u marrë, do të thonë edhe duhet kohë pas kohe të merrem me gjitha punët, është pikërisht mungesa e stafit profesional. Sepse jo vetëm te unë, po në Kosovë në përgjithësi, do të thonë puna e stafit është kogja e sikletshme, sidomos në kohën e tashtë. Duke qenë pjesë e terrenit, e dim që sfidat janë të mëdha. Ai ndan me shikuesit e N'Zoom disa prej momenteve interesante në terren. Një prej përvojave që më ka lënë shumë përshtypje edhe e cila ka ndodhur që më ka pru një sukses që aty për aty s'e kam imagjinu, është me një zojë, sepse kryesisht puna jonë është me zoja, sepse natyra e punës është e tillë, e cila ka tentu me ardhë me ble një perde, cilën kur kam shku në aty dhe kam po gjatë vizitës se ka dash me marrë dhe dy anësore dekorative, mirë po gjatë inspektimit, si me thonë se gjatë matjes, e kam pa që ka pas perden shumë të mirë, mirë po ka dash me bo një perde tjetër të sistemit amerikan, tash që thuj se shumica e perdeve po qepen në atë formë, mirë po unë i kam propozu që ta mban atë perden e njëjtë, vetëm ta sjelli këto ose ta marrim na, ta kthejmë në shirit ose në sistem amerikan dhe ta shfrytëzon edhe për një kohë më të gjatë. Do më thonë, interesi jonë këtu ka qenë me e kursy klientin një farë forme edhe me bo punën e njëjtë. Pastaj, pas 2 vjetë, si për çudi, përveç familjarëve që ka rekomandu ajo kliente, na ka ofru një punë me një hotel në Gjermani që ka qenë vlera aq e kënaqshme sa që na punojmë ndoshta me 2 muaj ose 3 muaj edhe s'muj me arrit me bo një punë të tillë. E po, deri këtu e sollëm muhabetin, sa është vlera më e madhe që Hira Home e ka shit kohëve të fundit. Vlera është e kënaqshme si biznes, do me thonë na ofron një mirëqenie, na ofron një standard të mirë të jetesës, kështu që jam i kënaqur derisa edhe me vijën e qarkullimit edhe me klientelën. E sidomos te puna e klientelës ku dit e ma shumë që shtohen, do më thonë shtohet klientela, shtohet ai prezantimi jo përmes neve më, po përmes klientëve ku secili klient i cili ka ardhur dhe ka marrë produktet e ne, do me thonë s'paku i ka rekomandu 4, 5, 6 ose edhe 10 klient tjerë, kështu që unë edhe për profesionin që kam, do më thonë që jam ekonomist, e di që reklama më e mirë është face to face, që thonë ose kur dikush prezenton produktin ton pa prezencën tonë. Themeluese ka një porosi që duhet pa tjetër ta dëgjoni. Arsyeja pse duhet me na vizitu klienti ose duhet me qenë na prezent gjatë mobilimit shtëpisë, sikurse që thash të dyshekt, perdet ose tepijat, është për arsye që ne i rrim punës mrapa gjithmonë në çdo kohë, pastaj një prej misioneve që kam unë personalisht edhe stafi janë shumë të kujdesshëm gjatë prezantimit, gjatë afërsisë me klientin, e sidomos te puna e termineve që në Kosovë është shumë i dështuar puna e terminit, mirë po ne gjithmonë marrim afat 3, 4 ose 5 ditë te klienti, po gjithmonë jemi, do më thonë, sozat të afateve. Për ndryshe, Hira Home Collection ofron të gjitha modelet ku janë në trend me risi si në ngjyra, ashtu edhe në cilësi, që të jenë më afër klientit, nga se misioni dhe vizioni kyç i Hira Home është një klient i kënaqur.